Pas skandalit të Panama Papers, Bashkimi Evropian do të detyrojë kompanitë mëdha të zbulojnë më shumë informacione që lidhen me taksat. Rregullat e reja do t'i vlejnë firmave shumë këmbëshe që kanë të ardhurat më të mëdha se 750 milionë euro. Ato do të detajojnë sa taksa paguajnë në vendet e BE-s dhe çdo aktivitet që kryejnë në të ashtuquajturat parajsa fiskale. Sipas një propozimi të Komisionit Evropian që pritet të bëhet ligj, kompanitë duhet t'japin informacion për xhiron, fitimet përpara taksave, tatimin mbi të ardhurat, taksat e paguara dhe të ardhurat e akumuluara. Zyrtarët paralajmërojnë se legjislacioni fokusohet në aktivitetet në parajsat fiskale. Ky është një propozim ambicioz për më shumë transparencë për taksat. Ka një lidhje të rëndësishme mes punës sonë të vazhdueshme për transparencë dhe parajsave fiskale që ne po ndërtojmë në propozim. Rregullat të ngjashme kanë ekzistuar më parë për bankat, sektorin e minerave dhe kompanitë pyjore. Megjithatë, propozimi i Komisionit Evropian do të kërkojë miratimin e parlamentit dhe qeverive të vendeve anëtare përpara se të shndërrohet në ligj.